Bekër ibn Abdillah el-Musni. Një dietor i njohur, tha e takova tha një shoktimin, i cili ishte fukara i ngrohtë dhe i thash, "Më porosit diçka." I tha nuk di çka porositi diçka përveç asaj që gjuha jote mos ndalet duke kërkuar istighfar. Gjuha jote mos thahet duke kërkuar istighfar dhe duke falendëruar Allahun Azhajal. Tha se i biri Ademit jeton mes dhuntisë dhe mes gjunahut. E për dhuntin nëse dëshiron që të shtohet edhe të mbetet me ty, pa që të rduhet falendërim. Asa përse për këtë gjunahut, pa që të rduhet istighfar. E nëse do që Allahun Azhajal të arruaj një dhunti, edhe ta shtoja do ti pa që tërduhet falendrim. E nëse do që Allah t'i shlije gjunat, pa që tërduhet kërkim falje. Thoshte Nafja, i cili ka qenë shërtori Ibn Omeri. Thot që Ibn Omeri farte namaznate shumë. Edhe une që ndroja tha të dera e ti nga njëherë. Derisa kur që ndroja të dera e ti, tha e ndija mirë, e dëgjosha ledzimin e Ibn Omeri. Derisa kishte raste kur e krynte namazin e ti, ju më thoshte a ka kohë e sifirit. Tha dhe i thosha ati që ka ende koha të rëtha, e praktiste namazin edhe bënte istighfar. Ua bin eshari hum jes takfirun, Allah thot. I lavdron ropët e ti që kërkojnë fali prej Allah. Dhe thot që ropët e ti të mirë, kur zgjohen sifir, kur zgjohen në kohën e agimit, ata i bëjnë fali Allah. Dhe kërkojnë bëjnë istighfar. E Ibn Omeri, pasi që falte namaz gjatë, atëherë Omeri, para se dvije koha sa vot, bënte istighfar shumë. Sufjan el-Thauri thoshte që hyrat e Xhafer ibn Muhammed edhe më tha, nëse brengat e tua janë qëtu, halat e tua janë të bru, atër e tha, thuaj, la haule o la kuet illa billa. Dhe shpeshtoj atë, e nëse rësku ytë është vanu, dhe rësku ytë është paksu, atër e shtoj e istikfarit. E i thëke, nëse vëndit e Allah të kanë ardhë, dhe të kanë orë shumë mirësi, atër e shtoj e falëndërimin e Allah të zëgjim. E rëbim një këthejmë, i tha shokve të vetë i pyti, a e dini qëka është së mundja? A e dini cili është i loqi? Dhe a e dini se ku është kurimi? I tha në ku është, fa së mundja janë gjunat. I loqi është istikfari. I loqi është istikfari, kurse shërimi është që të pendosht e ka Allah dhe t'i këthesh. Ati, i u anankuan mujahidit dhe i thanë që kemi shumë gjunahe. I tha, ku jeni ju me atë që i shlyen ato, ku jeni ju me istikfarit? Po ashtu e përmendën, ja përmendën Hasan al-Basri çështjen e personit i cili i bën gjuna. Dhe çështjen e atij që pendohet dhe pastaj prapë kthehet. Çfarë tha Hasan al-Basri? Hasan al-Basri tha, "Shejtani prej juve do një gjë. E do prej juve një gjë që ju ta bëni një gjuna. E pastaj të pendojni. Pastaj të ktheheni gjunat. Pastaj të pendoni kur i ktheheni gjunat e praktikisni istighfarin." Hasan al-Basri tha, "Mos e praktikisni istighfarin." Sepse në këtë formë ju do ta mundni shejtani me lenë Allahut. Andaj, ai i cili bën gjuna, pastaj kthehet, pastaj bën gjuna, pastaj kthehet, mos të shpërot. Edhe pse bien gjuna, mos ta ndali istighfarin dhe pendimin e tij me lenë e Allahut azza xhel. Madje nëse në Basri thoshte, shpeshtoni istighfarin në shtëpi tuaj, në sofrat tuaja, në rrugët tuaja kësni, në përtregje, shpeshtoni kudo që jeni, sepse nuk e dini se kur do t'ju përfshije rahmeti dhe falja e Allahut azza wajel. Thot Ibrahim ibn Hatib e përcjell prej babait atij i cili thot që e dëgjova një njeri i cili në sifir me një anë të xhamis, me një qosh xhamis, thoshte, o Zot, ti më urdhërove që ta adhuroj, unë të bind aty dhe ta adhurova. Dhe o Zot, kjo është koha e sifirit. Unë fal mua, o Zot, sepse kam nevojë për faljen tënde. E kur e shikova ishte Abdullah ibn Mesudi. Ka qenë Abdullah ibn Mesudi. E keni pa në kone sifirit, ne kurimi. Kone sifirit, ku jemi? Në për telefona, apo? Kone sifirit, ku jemi? Ne muhabetin matë madhe kemi në kone sifirit, apo? A keni hinë gjami, a keni pa dika një cili ka qenë duke lexuar Kur'an? Shumë rrallë, apo? A keni qenë, a kur keni në për gjami, a keni pa dika në kone sifirit të bëjnë stikfarës e të bëjnë luqje? Unë s'kam pa. Nëse ju keni pa rrallë, ndoshtë në të kemë Kur'an që mështi në hakë pa. A e dini pse, për shkak se kjo nuk është brenda jun. Ne çështjen e ibadetit nuk e kuptojmë siç e kanë kuptuar ata. Kur Allahu ka thënë bil eshari hum yastaghfirun, kur i ka përmend ata që kërkojnë falje, ka lavdëruar, ka thënë se kone si fitë ata bëjnë istighfar. Ata i lutin Allahu të sugjerojë. Ibn Omeri ka praktikisht namazin në fund ka bën istighfar, apo Ibn Mesudi ashtu me një skaj, me një çështje jamisë ata ka bën istighfar, apo normal, kjo është shumë normal. Kjo vlen edhe për ata që kanë qendruar në politikë, ata dinë njëherë për gjithmonë. Se njeriu kur vjen xhami vjen për ibadet.
Nuk vjet për muhabet. Muhabet ka ku dush jashtë për kafeni. Ama muhabet, jo. Tu është vendi ibadetit. Vend ku adhurohet Allah Zotëll. Ash mundësi, shanse jo që Allah Zotëll përmisoj të fale. Edhe ndryshoje. Kjo është shumë e rëndësi. Edhe thot që besimtar është mita kuptoj esencen, istighfarit dhe pse duhet i kërkoj falje. Allah të zotëll. Ebu Hurejra thot që nuk kam po njëri që masë shumë ti ka bëj istighfar se pejgamberi s.a.s. Kurse thot me kuli, nuk kam po prej tabinve dikoj cili ka bëj istighfar më shumë se sa Ebu Hurejra. Nuk kam po njëri.